Kemi prevencionin 0.5 se kam një pyetje. A mund është me më tregu a tërhek më shumë moshkulli me mjekër apo pa mjekër? Po i zaki. A mund kuptën? Po. Shka? Një moshkull tërhek më shumë ty me mjekër apo pa mjekër? Unë se di. Qështë më dhe? Ja. A jetë kuptu pyetje? He? Një moshkull, një djall. A tërhek më shumë ty kur është me mjekër apo pa mjekër? Se di, o ne? Se di.